Temë në vete e cila po diskutohet këto ditët e fundit është dhuna në familje. Ndonë se dhuna në familje ekziston në tërë botën, edhe ne në Kosovë jemi pjesë e botës natyrisht dhe jemi pjesë e dhunës në familje, ku në bazë të shifrave vërejmë se nga viti në vetë shënohen rritje të numrit të viktimave të dhunës, ku gratë pra kryesisht apo femrat janë pjesë të dhunës, mirë po dhunë ushtrohet edhe ndaj personave të mështuar, edhe ndaj të vegjëlve, fëmijëve, që është kategoria më e ndjeshme e kështu me radhë. Mirë po, këto ditë të fundit po flitet për shtim të dhunës në familje në kohë pandemie, si në botë. Disa raportet të cilat kanë dalë edhe nga UN Women dhe nga shoqëritë të tjera flasin për rritje të numrit të dhunës në familje. Mirë po, çfarë thonë evidencat? Çfarë thot Policia e Kosovës? Do të realizojmë një bisedë drejt për drejt me Toger Bajram Krasniqin, i cili është zyrtar për informim. Mirëmëngjesi, zotri Krasniqi. Mirëmëngjes edhe për juve dhe për shqiptuesit e televizionit tuaj. Faleminderit shumë për punën që po e bëni, ndonë se jeni në krye të detyrës, por megjithatë po punoni shumë më tepër se sa kapacitetet në fakt humane që i kemi. Çfarë informacione keni për dhunën në familje? Çdo ditë po flitet pra me të madhe se ka shtim të numrit të dhunës. Mirë po, çfarë thonë shifrat dhe gjendja në terren? Paraprakisht do të bëj një kronologji të dhunës në familje, me lejoni që të them se dhuna në familje ndër vite, dhe më thonë edhe do të të shifrat e 3 vite të fundit, ka pas një rritje, edhe 3 muajt e parë të këtij viti krahasuar me 3 muajt e parë të vitit kaluar, ka rritje të dhunës në familje. Kjo parashtyr ndoshta edhe raportimet më të shpeshtë ose të raportimeve të gjitha raportimeve ose shumicës prej tyre të raportimeve të dhunës në familje. Policia e Kosovës ka të ngritura kapacitete, trajnime, edhe në secilin stacion policor ka zyrtar policor të cilët janë të trajnuar për të qasur problematikës së dhunës në familje. Duhet të cekurt se deri në vitin e kaluar, në kodin penal nuk ka pasur një nëmë të veçantë për dhunën në familje, por me ndryshimet e kodit penal të vitit kaluar, pikërisht 248 flet për dhunën në familje, edhe për shikuesit e televizionit tuaj, po se kush do që e kryen, po e them vetëm pikën e parë, kush do që e kryen dhunë ose politik ekonomik, me qëllim të cënimit dinjitetit të personit tjetër, brenda një marrëdhënie familjes dënohet, domethënë për këtë. Po, në bazë të shifrave që i keni dhe ju pra e thatë se ka rritje të numrit, po na intereson ky 1 mujor apo 2 mujor i fundit në qoftë se veç i keni të dhënat. A ka rritje të dhunës në familje dhe kush janë personat ndaj të cilëve ushtrohet dhunë më tepër? Në janar të vitit 2019 kemi pasur 147 raste, kurse në janarin e këtij viti kemi pasur 161 raste. Në shkurt kemi pasur të vitit kaluar 112, kurse në këtë shkurt kemi 151 raste. Në marsin e vitit të kaluar kemi pasur 124 raste, kurse këtë vit 169 raste. Pra shihet se ka pasur një rritje të rasteve të dhunës në familje. Unë kam zgjedhur edhe të dhëna për 2 javët e para të muajit prill, të cilat janë ndoshta 2 javët ku qytetarët e Kosovës kanë qëndruar më shumë të lidhur për shkak të kufizimeve, për shkak të pandemisë që është përhapur gjatë edhe në vendin tonë, edhe është çudi që gjatë në 2 javët e para të prillit kemi pasur në 2 javët e para të prillit të vitit 2019 kemi pasur rënje. Nëse në vitin 2019 kemi pasur 42 raste, në marrë territorit në Kosovës kemi pasur 3 raste të dhunës në familje. Po, urojmë që edhe 2 javori tjetër dënat kur t'i merrni të jetë kështu në rënje të numrit. Po mirë, ju jeni në terren, thatë se i keni pra në ekipet ekspertët e juaj që merren me këto raste. Kush janë faktorët më të mëdhej që po ndikojnë këtë kohë në bazë të asaj që ju jeni informuar për të ushtruar dhunë në familje? Nga se gjithku flitet se qëndrimi i mbyllur, mosmundësia e daljes,
janë stresi, do thot akumulimi i stresit, janë këta faktorë të cilët ndikojnë që në përgjithësi shoqëria të jetë më e dhunshme dhe më stresuese. Dhe në një farë mënyre ka qenë edhe pritur që do të ketë shtim të dhunës. Mirë po nuk e dim se sa po raportohet, sepse po apelohet në vazhdimsi nga institucionet që të apelohet edhe në këto kohë pandemie të mos durohet dhuna, por të flitet për të ndërmerren masa. Fillimisht pra kur kthejmë edhe një herë shifra, pastaj do dalë edhe përgjigjja e pyetjes suaj. Është interesante nëse analizohen shifrat të dhunës familje edhe në vitet e kaluara edhe tani se variojnë prej muajit në muaj dhe ka ndryshime goxha të mëdha. Për shembull, në muajin gusht të vitit kaluar kemi pasur 247 raste, kurse në janar kemi pasur 112. Domethënë, thuaj se dy dyshim në muajin shkurt, në muajin gusht sa më shkurt. A e keni analizuar këtë çështje? A është bërë ndonjë analizë pse dallon muaji nga muaji? Nuk është e vështirë të gjetet një arsye për arsye se nëse shiqojmë në periudha më të gjata prap kthehet një muaj ka tepër, një tjetër ka më pak dhe është si janë muajt e njëjtë, do të thotë. Të gjendet një arsye pse ka lëvizje deri në këtë mos prej 247 në 112 raste brenda 2 muajve të ndryshme. Kurse sa i përket çështjes suaj se cilat janë faktorët ose cilat janë motivet e dhunës familje janë të ndryshme dhe policia kur emisioni rastet, merr deklaratat prej të gjithë të përfshirëve, edhe prej viktimës edhe prej të dyshuarve, sepse në rastet të dhunës familje çdo herë dihet edhe kryqësi edhe të gjitha janë pak më lehtë në një aspekt të trajtohen nga ana policore për arsye se janë të njohura të gjithë faktorët që janë të përfshirë aty. Ka të ndryshme, mirë po derisa të merr një formë të prerë të gjykohet në gjykim, është gati e pamundur të jetë shumë saktë cili ka qenë motivi, sepse ne në naturën fillim se ka qenë motiv zënë të qafit, më vonë dalin se kanë qenë probleme më të hershme që janë lidhur e janë përsëritur ndërkohë në një familje. Mirë po, ne vazhdimisht kemi apeluar të gjithë që të raportojnë rastet, kushdo që son vet ose dëgjon se është dikur duke pësuar dhunë familje të lajmërojnë në numrat e telefonit që numri më i lehtë ndoshta është 192, dhe policia do të trajtojë atë çast edhe në këtë pandemie ne kemi lënë zyrtar në stacionet të cilat do të trajtojnë me profesionalizëm dhe shumë shpejt raste të dhunës familje, sepse pak a shumë kemi pas një farë mendimi se nëse do të ketë mbyllje siç është kjo, kur qëndrimi në shtëpi është edhe i obligueshme, atëherë edhe mundësia për të pasur dhunë brenda një familje është ndoshta më e mundur se sa në raste kur nuk janë gjithë anëtarët e familjes. Po, në fakt është vërejt edhe një gjë tjetër që deri tek paraqitja e rastit në Gjakov është vërejtur se ndoshta është raportuar pak më pak, por pas rastit që ndodhi në Gjakov është vërejt se ka rritje të numrit të raportuesve të dhunës në familje. Unë në 3 vitet tash do t'i nalëm, se po nduket nuk e kam thënë këtë, në 3 vitet e fundit, 2017, 18 dhe 19, ka rritje graduale, nëse në vitin 2017 kemi pasur 1269 raste, por në vitin 2018 1541, në vitin 2019 kemi pasur 1915. Dhe më tonë rreth 700 raste janë më tekur prej vitit mbrana 3 vite, prej vitit 2017 në vitin 2019. Dhe kjo e platforma që kontinuon se ka filluar të vlerësohen është edhe qytetarët edhe të gjithë që të raportojnë dhunën familje, sepse është një dhunë sistematike dhe nuk është nga zyrtarët që mirën në këtë problematikë të sektorit të dhunës familje, kam dëgjuar se e keqja e dhunës familje është që nuk ndodh vetëm një herë, por derisa të raportohet ajo rrethtuese përditshme ose është përsëritur. Kështu që është mirë për të ndalur këtë dukuri që të raportohen në polici. Po, e thatë se derisa të raportohet nuk është që përmirësohet gjendja po ndalën. Pas raportimeve, çfarë shembuj keni në përgjithësi nga eksperienca? Përmirësohet gjendja, ndikon kjo që të shkojnë në të mirë të familjes? Policia e Kosovës, rastet të dhunës familje duhet të trajtojë dhe i trajtojë gjithsesi bashkë me aktorë të tjerë, me institucione tjera, sepse Policia e Kosovës dihet që edhe ndalimin policore ka aktivizuar me legj vetëm gjashtor, për disa arsye, bile për dhunë familje,
edhe janë organe tjera, po nga raportet 24 orëshe që i shohim çdo ditë vret se çdo rast i dhunës familje thuaj se ai që dëshohet të jetë shkaktar i dhunës dërgohet në mbajtje për 48 orë dhe pastaj vazhdohet. Po këto janë kompetencat të organeve të drejtësisë dhe në konsultime këto raste trajtohen shpesh duke i kërkuar edhe në strehimore viktimat e dhunës familje për t'ju shmangur një dhunë të tillë, ose pastaj janë vendime prapë të organeve gjyqësore të cilat mund të lëshojnë edhe si vendime për mos afrim të viktimës së dhunës familje për personin i cili ka qenë i dyshuar. Po, në bazë të rangimit, një lloj rangimit që ju e keni, ndaj kujt ushtrohet dhunë më tepër? Dhuna në çifte, mes çifteve më duket se prinë. Ne bëjmë analizat të tilla vjetore, ndoshta është edhe interesante kjo edhe për shikuesit e televizionit tuaj. Prinë, është e vërtet ajo që thatë, jo prinë nëse marrëdhënie familjare, dhuna në marrëdhënie familjare prinë mes bashkëshortëve, ku gjatë vitit kaluar kemi pasur 899 raste të tilla, domethënë duk shumë më shumë se sa e dyta është raporti babë-djalë ku janë 200 raste. Domethënë kjo tregon pej thuajse pa 900 me 200 është një numër goxha i madh mes bashkëshortëve të cilët kanë probleme. Pastaj janë mes atyre që bashkëjetojnë si të tretët me 160 raste, duke vazhduar me relacionit nën-djalë me 140 raste dhe me 95 raste mes vëllezërve. Mes vëllezërve, po. Po dhuna ndaj fëmijëve, nuk u përmend dikun? Është më e vogël? Unë do të po, edhe sa i përket moshës do të jetë grup moshat, për arsye se policia e Kosovës e bën një ranglistë të viktimave. Gjithmonë po flasim për viktimat të dhunës familje, se cilat mosha i përkasin. Mosha më e atakuar e viktimave të dhunës në familje është mosha prej 30 deri në 40 vjet, ku gjatë vitit kaluar kemi pasur 542 viktima të tilla. Prej tyre 51 kanë qenë mishkuj, edhe 499 të tjera kanë qenë femra. Kurse pas moshës 30-40, mosha më atakuar e viktimave është mosha 30 deri 40 vjeç, 20 deri 30 vjet, ku kemi pasur 516 viktima. Edhe këtu prin numri i femrave me 432 viktima dhe meshkujt me 84 dhe mosha tjetër, e treta, grup mosha, është 40 deri në 50 vjeçare ku kemi pasur 334 raste. Edhe këtu numri më i madh është i femrave me 277 viktima femra. Po, zotëri Krasniqi, nga fundi i bisedës është në rëndësi të dihet edhe një pjesë tjetër kur ka dhunë, natyrisht janë raste të cilat nuk mund të zgjidhen ndonjëherë dhe duhet bërë largimi i antarëve nga vendi i konfliktit. E dim se ekzistojnë strehimore, ekzistojnë qendra të ndryshme ku edhe mbikëqyrën trajtohet gratë ndaj të cilave ushtrohet dhunë, ku e dim se shifra pra më e madhe është ndaj tyre. Sa ka kushte, çfarë është bërë, sa keni informacion në këtë kohë pandemie, a funksionojnë këto qendra, a funksionon mbikëqyrja ndaj tyre? Çfarë po ndodh tutje pas ushtrimit të dhunës? Unë edhe gjatë bisedës, në bisedës sipër e tregova që rastet e dhunës familje trajtohen në bashkëpunim të ngushtë dhe patjetër duhet ky bashkëpunim mes institucioneve të ndryshme. Qendrat e strahimit, siç e quajmë ne, funksionojnë për arsye se janë të domosdoshme të funksionojnë edhe tani edhe çdo herë. Ndoshta kapaciteti i tyre tash unë nuk jam një zyrtar, një ekspert i çështjes dhunës familje për arsye se kolegët e kësaj veç janë në terren me rafna. Edhe nuk e kam qartë sa ai plotësojnë, po kam dëgjuar biseda të lira me ta që ka nevojë edhe për shtim të numrit të këtyre strehimoreve. Mirë, po ka raste kur këto strehimore dhe mbesin pa banues për arsye se nuk ka nevojë ndoshta se kjo nuk është gjithmonë e njëjtë, kjo mënyrë. Varion nga vendi në vend, muaj në muaj, po. Varion edhe ndikohet edhe prej mënyrës së trajtimit të rastit, pastaj është vendimi i institucioneve edhe jashtëpolicore të cilat morrin vendim për të dërguar një viktimë në këto strehimore. Po. Zotri Krasniqi, dim se jeni në teren vazhdimisht dhe keni punë mjaft shumë në këtë periudhë. Kjo është edhe arsyeja që
na u lajmëruat pra ju si zyrtar për informim, duke se ishte e pamundur që të marrin pra kompetencë ata të cilët merren me dhunën në familje për arsye se ishin në terren në kryerje të detyrës. Kështu që as juve s'po ju marrim kohë më shumë, nëse nuk ju ka mbetë diçka e rëndësishme për t'u thënë, unë do t'ju kisha falenderuar për paraqitjen. Faleminderit edhe për ju, unë prapë po apeloj të gjithë shikuesve të televizionit tuaj që çdo herë kur vetë ata janë cak i sulmit ose i dhunës familje ose dëgjojnë të morën policinë në numrin 192 dhe të dhënë informacione të sakta për lokacionin ku ndodhet ajo dhe policia të shkojë të trajtoj. Kurse pasi jemi edhe në këtë kohë pandemie, shprehe një dëshirë që sa më parë ta kalojmë dhe të kthehemi në normalitetit, ndërsa edhe rastet e dhunës familje të jenë më të pakta në atë kohë. Urojmë të jetë kështu. Faleminderit edhe një herë, punë të mbarë. Gjithë pak mira, kalofshi mirë.